Vjojmë të mbetemi tek vjedhjet pasi një dushani kompanisë Vodafone është grebitur në mbrëmjen e së martës në zonën e muslim shyritë në Tiran. Ora News ka siguruar një foto ekskluzive të autorit të gjarjes i cili ishte veshur me kostum të kuqë dhe me kapele. Si që njofton policia e Tiranës, ishte ora 20.35 minuta, kur i riu ende i pa identifikuar është futur në këtë dushan si klient. Në nënkërcenimin e sendeve në dukje armë zjari, ka detëruar punojnësit që të japë një shumë parash nga gjiroja e ditës. Pas i ka dalë nga dyqani i kompanisë celulare me shpejtësi i riu ka humbur gjurëmët. Burimet thanë se a i arriti të marë rrethë 20.000 lekë, ndërko që ekspertë të policisë po kruin veprimet hetimore me qëllim identifikimin dhe më pas arestimin e autorit të kësaj grabitje të një dyqani të kompanisë celulare Vodafone në zonën e mëslimë shyritë në Tiranë.